25 piktorët të cilët i janë bashkuar kolonisë ndërkombëtare të arteve figurative ditët e Mios, ka nisur nga puna për të hidhur në Telajo, ndjesi dhe emocionet e mara në qytetin e Korçës. Pranvera Sulejmani vjen nga Feriza i Kosovës dhe ka vendosur që të hidhë në Telajo kostumet popullore të zonës. Piktura e saj nisi si një abstraksion e më pas merr formën e dëshiruar për të arritur deri tek tematika e zgjedhur. Jam gëzueshëm, jam ndje e nderuar të marr pjesë me një kolonit nivelit të till. Qytetin e Korçës po kam qenë, por si artiste në koloni po vi për herë të parë. Në këtë koloni u frymzova nga veshjet tradicionale të Korçës, sepse janë shumë të bukura. Por gjithashtu edhe femra korçare është shumë e bukur, që dua ta paraqes në Telajo këtë vit. Kolonia ndërkombëtare e arteve figurative ditët e Mios vjen këtë vit në edicionin e 14 dhe marrin pjesë piktur nga Polonia, Ukraina, Rumania, Maqedonia e Veriut, Greqia, Kosova, Kina, Islanda, Korea e Jugut, Mali, Zi, Turqia, Serbia e Bulgaria.